Momenti kur aeroplani bie në mes të makinave dhe përfshihet nga flakët. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Një aeroplan i vogël ka rënë dhe më pas ka shpërthyer në flakë më mes të një rrugë të frekuentuar pas ditën e djeshme në Lagos të Nigerisë. Sipas autoriteteve vendase, dy persona janë lënduar nga kjo ngjarje, të cilët ishin në bord dhe për fat të mirë nuk raportohet për viktima. Byroja e hetimit të sigurisë nigeriane ka thënë se aeroplani Jabiru U430 operoi nga Air First Hospitality Tours dhe ishte në një fluturim prov me dy persona në bord. Aeroplani mori flak nga përplasja, por flakët u frenuan nga reshjet pas atij momenti. Dy personat në bord u dërguan në spital, thanë SIB, ndërsa pamjet nga kamerat e sigurisë tregojnë momentin e rrëzimit të aeroplanit.